Tu ka qëndru uji llogaritë më mi 10 ditë ka që është uji. Unë jam kanë në Itali, kur kam ardhë, mu më ka thënë kja kujshia, e ki pas ujin deri në shkallë, shpisë. Kur kam ardhë, unë e kam gjetë tu ku jena të mbarë intervistën, e shken komplet e metën në ujë. Unë i këtë serin e kam pas komplet metën në ujë. Kush nuk e kanë për këtë punë, ju jeni të parë që po vini. Pjesa argjinaturës për mrenda kam tokën tjetër anej, është komplet në ujë. Komplet në ujë. Deri në se s'ka kush më bë dame që janë shëktu. Ja, se shken kërkush. Se qa bëhet, tek bëhet, nuk dina gjo. Unë këtu, për shembull, serin e kam dëm. I ta janë gjonat e tërë, edhe pemt, edhe kush ka lulet dekorative, janë lulet dekorative me anë argjinaturës. Ai më i thojnë kush ka të vjen uji ty, mu më vjen prej argjinaturës. Vrijon argjinatura, vje vetëm në ujë. Argjinatur, uji vjen prej atje vetëm prej hidrocentraleve. Na prej ujit që nuk meta kur. Vetëm prej hidrocentraleve, lëshojnë ujë pa kriter. Pra vetëm shkarkim ju Vetëm shkarkimet na përmysin ne. Që ose e se të lëshoj 1000 metër kub ujë në sekond, dije mirë se ka lëshu 1500 2000. Se për një natë mu çu një metër ujë, nuk ka të binë shinë sa të dojnë. Se nuk jena se jena 10 vjeç, 20 vjeç, jam 72 vjeç. Unë i kam përjetu tona, kam edhe 2010-ën, e në 2012-ën, që në 2010-ën që kja shken me të lujtë në një kres. E ishtu, unë nuk e kuptoj. Ta të mesin për i orë. Unë fëmijët i kam jashtë të tonë, se s'ka në qa bojnë to. Një qopë, s'ka në qa bojnë. Unë anej dali shkoj rri, vi, anej je tjetër, këtu e je tjetër, këtu s'ta vorë kush. A ka ndiku këto për mytjen, domethënë, e shpeshta që banorët e zonës mu largu në emigrim gjatë këtyre viteve? Po si s'ka ndiku, më po qef, hej, fëmija mi, me i dhonë qa dush nuk vinë më i do. Por në që e shpia, bële, i pa të thonë, babë nuk merr na mama të punë. S'kena që bojmë të atje. Ta thojnë mi prunë këtu, që me i prunë këtu? Kuj me e prunë këtu? Që me bunë këtu? Këtu punë i gjonë nuk siguron kush. Atëherë merresh me bujqësinë, me bujqësinë, me të ishtu s'përgjigjet kush.